dhe para dy ditësh, kur mbar Shqipëria e mori vesh, aktin tuaj, gestin tuaj politik, për të emruar të investim, si pas presidentit aktual Shteteve të Bashkuara Donald Trump, u hodhën përsëri në sulm konet e ti. Harrojnë ndërkohë se ai vetë në Tiranë dhe pararësit e ti anë mbanë Shqipërisë kanë emruar rrugët dhe sheshet e shqiptarve me emra kriminelësh. Dy lloj kriminelësh, me emrat e xhelatëve të komunizmit që i kanë zhytur duart në gjakun e pafajshëm shqiptarve, dhe sfundi edhe me emra kriminelësh të vrarë në pusit e krimit organizuar për esapet e ndyra dhe parat e pista të aferave dhe kriminale. Ky njeri që ngren në idil xhelatët e komunistit, e komunizmit, dhe dëshiron madje t'i bëj edhe ministra në kabinetin e tij. Ky njeri që tregohet me gisht nga shqiptarët dhe partnerët ndërkombëtar, si njeriu që ngriti karrierën e tij politike në aleancë me krimin organizuar, ka guximin të sulmoj vendimin tuaj për t'i dhënë këtij bulevardi emrin e një kampioni të lirisë dhe demokracisë si Donald Trump.